Në kuadër të ditëve kombëtare të pemëve 23 dhe 24 shkurtit, institucionet vendore në Korç i janë bashkuar nismës për mbjelljen e pemëve dhe shtimin e gjelbërimit në qytet. Ka qenë prefekti i qarku Dori Spirollari, i mbështetur nga inspektoriati i punës, i cili ka mbjell disa rënë pemësh dekorative në oborin e gjimnazit të Raqi Qirindxhi dhe shkollës 9-vjeçare Nuçinaçi. Sot kemi zgjedhur si prefektur për të ardhur të gjimnazin Raqi Qirindxhi, edhe në një shkollë tjetër, për të mbjell pemët nga anë e prefekturës, por edhe për të nëzitur kryesisht shkollat, nëzënsit e shkollave dhe gjithë institucionet e tjera, që me gjithë se janë përfshirë në këtë aksion, të rrisin ritmin, në mënyrë që të rritet numri pemëve të mbjella, është përmirësimi i jetës Korçës, e cila ka tradit, por duke rritur numrin, do përmirësoj jetën e qytetarëve. Këti aksioni është bashkuar dhe institucioni i bashkisë, ku kryetari i saj Sotir Aqfilo ka qenë i pranishëm në mbjelljen e pemëve tek obori i ish konviktit të shkollës së ndërtimit, ku i shoqëruar nga klubi rotarian, ai ka shprehur falënderimin ndaj tyre për mbështetjen që janë bërë pjesë e kësaj nisme. Bashkia Korçë është duke vazhduar me mbjelljen e pemëve në të gjithë territorin e saj. Është një proces të cilin e kemi filluar që me fillimin e sezonit të pyllëzimit. Deri tani kemi mbjellur rreth 4000 pemë, edhe shkura dekorative në gjithë territorin e bashkisë Korçës. Dhe me aksionin e sotëm po i shtojmë kësaj hapësire, këtij territori sportiv, edhe gjelbërimin e nevojshëm. Dëshiroj t'i falenderoj anëtarët e Rotary Club të Korçës për kontributin e vazhdueshëm që kanë dhënë për projekte në dobi të komunitetit. Është një veprimtari që klubi Rotary i Korçës nuk e ka të si vjeshme, e ka të përvitshme. Kjo na kënaq të gjithëve, sepse do të thotë që ne lëm diçka pas, lëm një trashëgim. Kështu do ta mendojmë të gjithë, të mbjellim një gjë sot që të kenë të tjerët nesër. Aksioni i mbjelljes së pemëve dekorative me qëllim shtimin e sipërfaqeve të gjelbërta në qytet, si dhe pastrimin e ajrit, do të shtrihet edhe më tej në njësitë administrative të gjithë bashkisë së madhe të Korçës.